Tregtia midis Shqipërisë dhe Kosovës vijon të përballet me barriera. Me dhjetra kamion që merren me transport mallrash janë detyruar që të presin me orë të tëra në kufi, pasi nuk funksiononte sistemi doganor. Ata shprehen se një situatë e tillë është thuajse e përsëritur sidomos në fundjavë, pavarësisht marrëveshjeve për lehtësimin e tregtisë midis dy vendeve. Duket se asgjë nuk ka ndryshuar në marrëdhënie tregtare midis dy vendeve tona. Ka pas sistem. Kusht, si ato ka? Këtë të gona shqiptare këtë. Vazhdimisht, po ka erë kohë mirë, po ka erë vazhdimisht, mash... Qërë kullura ku amrava, shife? 4 orë presmi, ka njerë 1 orë, varët. Amo kjo do shpesh, ne kemë një kufin, të ma qëtën këne pritë dhe këtu. Shkëmbime tregtare mes Shqipërisë dhe Kosovës po rriten në mënyrë të shpejtë, veçanërisht në këtë periudhë, kur nga Kosova vazhdon të jetë në fuqi taksa 100% për mallrat serbe. Gjatë këtij 10 mujori, vendi me të cilin Shqipëria ka pasur rritjen më të madhe të eksporteve në krahasim me një vit më parë, rezulton që të jetë Kosova me një rritje prej 12.9% ose e përkthyer në vlerë 25.3 miliard lekë.